Jonja, sot i nësë të ti maj 2017 dhe jo rikëthyem vloget. Kush i ka mungu vlogat, kush i ka mungu? Oh, e di. Më bje paket që s'ku mujt me qish do dit vlog, ama shumë shpejt vlogat ditor që më s'munal heq ma që Pritni, shumë shpejt kanë marrë shumë ma shumë sot e kam një vlog shumë special pse e shifni pak ma vonë kështu që shumë video në dajmë fonda dhe dini qka ku mu kanë spari do na me shku të përbere po shifët, mu kanë bo flok lug në gjyrën kom e lonë qështu që shësh ama ona që do na mi prej pa ti so po shifën zdi a e ro kam hirë vet ish pak qështu da, da O, qëto pokën? Qëto jam flokt, shkaj të përberi shpet, edhe... Shifmi më vonë. Ska! Shri atë e rrë? Kërën e rrë, e? Kërën e rrë, Jo njerëz jena me dës prezrejnë, nëjse sa me dës prezrejnë jena në gjonaj është katun, një katun prezrejnë që kur së këmë di që është ku me nësi në gjungëm Ta është i dorë, di më ka bori mikse Hajtim pak në studio për mërëna Edhe një me që flok që i këmë të iman Kuj prej të? A, jo, se si kom prej se i shkon e dëllë dhe kom i më kërë dhe shun i kom prej flok se e dëllë Hajde më pak i studio për veç pak qëpet lahini Qëpet lahini veç, që kjo melodia tash edhe janë njoftoj dardane që kjo melodia nuk e dita shmejt e melodia që kjo melodia, kuj se kam një alo se kom qëtë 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 dritë pepës O, mirë Jo njerës, jena orë prizren Kena me qiti refren Për këtë ven, kena me kokin Marë biti të pojtë alë qëmë Që këtë biti furtë këka Që të bëtë të mirë o paske? Po i kam të edhe një bëtë drill e këto Ishpak, nalë Sot ti i kënë rriqa? Kënë e në rriqi këto? Që e kom drejsh drilla një adautit A kënë drillet A kjo është shumë punim Irano ka Një tre desë kom flajt dhe që punim Kjo është BTM BTM të majnë lati këto Më për të asë natura, kejtë më shqipë Gjep, kiti shka Kejtë durnal, kejtë durnal, kejtë durnal, kejtë durnal Ale ten čas, a dět se nebyl. Jo, ale ten komentář, jo, durná, BBC. A ta prý. BBA, pově BBC. Majko Pinar je pově. BBC. Që zonën një lavdimi, që një asë këti zonë të asë autotuni së në një manaj? Baby, baby style Ky
është baby style. Oh man, asal të të unisën e një hajka, është. Jo njerëz, muzika u kry, edhe përfëndimin ka dhe apel. Përfëndimin e shifni që do të deta shumë shpejt me një spot mirë. Dordan Osmanolla e ma ka kup nëjrë. Kup nëjrë. Jo, me... Dordan Osmanolla! Mu mi jem shumë i shpak, shumë i shpak, dhe shka fundin. Dordan Osmanolla! Baby style! Jo, që kjo kje një pjesë e muzikës. Ki shumë shpejt kini me po me spot me Kate. Edhe do është edhe njerë Flori Cocaj. Normal Cocaj normal amë. Cocaj po Cocaj. Se dim se Cocaj e ka për Instagram. E ka postu një foto edhe më ka është shumë mirë që ka shkru një foto. Edhe pa e ditu në heq. Ja, pa e dit. Pa e dit heq, në e ka shkru edhe në ta ka zame. Edhe pjavlizaj edhe juve. Kuse e qëto e shini të kjoj ma shumë avu godan. Po. Am besoni që si shanohen të shkru për këtë njeri, aq pozitiv që është dhe aq shumë që i kno është rrit me videot e ti humoristike. Po unë shkurt, me një fjali do të përmbylli komplet. Lum ata print që të kanë rrit. Shumë për. Si njerë dërë ma shtojnë motivin për kejt atë sene që i boj. Fajmderit keve, fajmderit, fajmderit lindore, fajmderit kozmenet. Kozi, kozi. Kajs për babastar, zap kozi. Më ma të njësh muzikën. I kalon babastar, sa për high family. Feelings. Kanzoj për koni kelon babastar, sa kelzoj. Për high family. Për high family, më le, gjithë mund. Më fajmderit atë qist. Michael Chinar. Dhe, kështë e ma... Fajmderit të gjithë drejnë që të petlës, ale... Mi fajmderit matë mollin... Dardane që ma ka... Fajmderit shumë keve... Që kë ke vlogë edhe shifëmi shpe... Edhe dritës, drita së të bërë... Shifëmi edhe pas pak në ashta shifëmi... Janë shpeja rrugës dikon... Rrugës shpe... Ske, ske, ska! Fuh! Yeah! Beba asio! Zrel që beba të kënet! Njerët që kjo kjo videoja, shpresoj t'ju këtë pëlqy, e di, është shumë i shkurt, po edhe nështë të kohë shumë bakcina fani, po shumë shpejt njerës ka me ardhë shumë shumë videoja, shumë shumë vloga, ku mu mundu shpresoj, që ta shdo dit me bësu diqka, bile një vlog së ma t'kup nërë, është puna që për një me ju kumë përkushtu që saj senë me qitë një muzikë, edhe jëmë të dosh për nëmerë që me bo diçka interesante, kështu që diçka të rengë Kosovë, kush e më kupton, nice, kush e kupton, nice. Kështu që ata që më beshtesin e këtë rrugën e kuptojnë që kom pak zërë me qitë vloga që të dhëtë, po dhe më ka dhëtë dhejtë dhe këmë kupë qilin, ma shumë. Senja me pozitivin që të senë që jëmë të bo të itash, edhe që ka ndohë që të dhëta është që i këmë njëftu do njerët shumë të mirë, pjani si pi Lirionit, Lirion Zenelaj, me ato jem njëftu spare, mas ne pi tina jem njëftu me Dardanin, pi Dardanin jem njëftu me Floren, edhe shumë tjerë, Musti Veqevi që ta të reko, edhe shumë tjerë, Musti Anisi Menaveq, që ka o për mu merin, cish me o që kum fitu do shok që për me dojnë se je që ashtu që shëmë, edhe i du që është të qëshjan edhe për me një falemderem shumë i ma për të tre që ka një mua shumë të muz, për qëtë muzikë jo vëqë për qëtë muzikë po edhe ma ina knosh me ju ka lëzut drejt po ka një ditë te për perfekte jo vëqë unë e këmë djetë sa më bëkit high family edhe më të vërtet e meritojnë gjitho sen që janë të bojë meritojnë alo ma shumë me arritë se kanë talent, janë njerës të mirë ketat perfekt u kanë një falemderem i madh që kam për tepër pritja Dardanin në shpëtina u kanë briljante Flori që nga ka prit
për që ca një bëjt qëtu sane, kështu që jam shumë falenderuz që ka njerë që më përkrojen, kështu që më së zgoti me shumë, e dina dhe ata besoj që amenoj për ta. Falenderit keve që më bështesin këtë rrug, shumë shpet ka me dollë që kjo kong, ishalla ju pëlqen, ju e dini unë e bëjt këtë sanë për happiness, për një shtime kesh, s'po du me qitë konga si blerë një shtime për e venat. Jëm të dojshësh me qitë një kongë, një bëhe për i këtë din që talentin më të masë se kom muzikë, e kom që të samë duke që jam du bo dhe kom mundu edhe njerë t'ju kallë dhe kom mundu me bo soma shpejt, soma shumë vloga, soma shumë e gare video të mija, veç për juve, shtu që edhe njerë falim derit se cilë që më bështet në rrugën të jam. Jeni ma të kuptit në aerë, natën e mirë, skës, skës. Jo njërë që kjo ke videoja, e di që...